nana ko. Ha? Ta si nësë me të me thot, pus, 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 që më shumë asë më mirë vesh në mërëdhiti. Mena po, kur të në olet rrima, s'ka nevoj me dhe zlomë në heshkë, vish vish lojnë dhamë. Po, ha? E, për me manë shumë njoni, ma kanë shumë njoni, na e më bëtë kalë zëj. Ha? Erë për vje njoni, ma pronën, i gotë, 2 metra, dhe, goja qëri e kishmet, sa resë do kotë i kretë dhamë. Ha? A, thash, e hangar. Pe marë edhe për shtyka dole, dhe që to lem na mu, e këmë qumë, mas kamerava tjepë, thiri vlami, thash njëse shpinë. Të u kry puna. Ti kom hyp me dy gojtë, ja kom qitë në janë i minil kamerës me dy gojtë në rozë zyksit. Ti kom hima të matë të congla, fapi, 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 këtë dhamë tja kom zërë. Te musha gjepin, thash shefi, ta më shama herë të pu, e drejtë të argentori, thash që. Ha. Thash këtë pare me milon. Kër i qitin flok, tha vëllohi, thash janë dokat. Që shbës janë dokat, ja po, ja jo, ja s'janë, thash janë. Faqoj pas kasarinë. E, vash, pasha zotin, pashku me kësjur, thash, vash, kushon qaj njeri, shkova të në kapel, pjanë zeret e neftimi, kur pe kësjuri, Ramadan me shesej, lavu shtre. Ku qaj ma kanë suna e, na me të pjanë. Ja kënë sari qaj. Pa që ka të bashkësore, për dhe këti që e ojë. Mirë, mirë. Si fasteja, ka njerës të meqëm në Kosovë? Ko, na e më për halos, su më ka rastis me najtë me ta. Jo, a? Jo. E budalej, a ko hejtë? A psa, normal për duk, na? Jo, mirë, kjo. Mirë, këto më vina të rakona hejtë? A, kusht pas ka ka dzu? Pse? 4 vjetë këmë thithë najmë. Ko, a? A po të shtirë me lo? Bol, bol, a njeri cigore me pi 4 vjetë dhe të le me behone, ja, pas ti dishka ngoj se le, ja, une që minë gjëmë kanë do. E ka dzej drejtë. Sa të kalonë me behone? Sa po të duk në normal najmë po të lo? Jo, mirë, kjo. Pas në regu, 4 vjetë fëmija, fillon më rritë. Qështë ka mojtë nona me ndorë, ashtë madhë? Aj, ne, nona, më ka mojtë edhe matë maja, të sa po nëmë jam u e më sjakoj nonën. Ti me sjakoj grotë për atë punë. A mija, s'po të bënoj ma shumë, me ka shpe përfundojmë intervistën, të rojtë që sa ma shpejt të gjesh një nëse shqiptare, 1.3. A, be, ti shko me mjëllë femnat në boshe, së kur hudra që i mjëllë njerë ja kipt. Ta kësha mjëllë bërna e ma bozin e tre këtër, edhe gjithë ditër më kështë po me cevë ndërë të i vadit. Po, a? Ta kësha marë asodin pej, ta kësha në të tjetë të tjetë. Një kësha morë në pej, njën frizaj, njën gjilane edhe lakmi më rëmë kështë e morë. Veç ma mirë që shështë qështu. Se? Ka rëbet këshin bo granimit të uqë thëminë, shka thëj naimit, a ka mundësi një pip të miris më najopë? Kështë ndërë, ishin bo shumë miria se kështë një cëllosht e jutja. Mirë, unë do të kujdese me ta gjithë një qikë mirë. Kësër, jaroni e ma gjonë për në qëta tre vena, ose në pej, në frezaj, në gjilan, qëtër kamës të mushta. A shkojmë? Shkojmë. Ka që që person të notë një. Kërë sërdojnë në ka. Ha? Ka që nësë me të me thotë, pus, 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 që më shumë asë më mirë vesh në mërëdhiti. Mena po, kur të në olet rrima, s'ka nevoj me dhe zlomë në heshkë, vish vish lojnë dhamë. Po, a? E, për me manë shumë njoni, ma kanë shumë njoni, na e më bëtë kalë zëj. Ha? Erë për vje njoni, ma pronën, i gotë, 2 metra, dhe, goja qëri e kishmet, sa resë do kotë i kretë dhamë. Ha? A, thash, e hangar. Pe marë edhe për shtyka dole, dhe që to lem na mu, e këmë qumë, mas kamerava tjepë, thiri vlami, thash njëse shpinë. Të u kry puna. Ti kom hyp me dy gojtë, ja kom qitë në janë i minil kamerës me dy gojtë në rozë zyksit. Ha? Ti kom hima të matë të congla, fapi, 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 këtë dhamë tja kom zërë. Po, ha? Te musha gjepin, thash shefi, ta më shama herë të pu, e drejtë të argentori, thash që. Ha? Thash këtë pare me milon. Kër i qitin flok, tha vëllohi, thash janë dokat? Që shbës janë dokat, ja po, ja jo, ja s'janë, thash janë. Faqoj pas kasarinë. E, vash, pasha zotin, pashku me kësjur, thash, vash, kushon qaj njeri, shkova të në kapel, pjanë zeret e neftimi, kur pe kësjuri, Ramadan me shesej, lavu shtre. Ku qaj ma kanë suna e, na me të pjanë. Ja kënë sari qaj. Pa që ka të bashkësore, për dhe këti që e ojë. Mirë, mirë. Si fasteja, ka njerës të meqëm në Kosovë? Ko, na e më për halos, su më ka rastis me najtë me ta. Jo, a? Jo. E budalej, a ko hejtë? A psa, normal për duk, na? Jo, mirë, kjo. Mirë, këto më vina të rakona hejtë? A, kusht pas ka ka dzu? 4 vjetë këmë thithë najmë. Ha?
Po të shtirë me lonë. Bol, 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 a njeri cigore me pi 4 vjetë dhe të le me behone, ja, pas ti dishka ngoj se le, ja une që minë gjëmë kanë do. E ka dhe drejtë. Sa të kalonë me behone? Sa po të dukë në normal, nëjmë po të lonë. Ja, mire, ki. Po të në regu, 4 vjetë fëmija, fillon më rritë, që s'ka mojtë nona me ndorë, ashtë madhë? Aj, ne, nona, hem ka mojtë edhe matë maja, të sa po nëmë jam u e më s'ja kojë nonën. Ti me si kojë grotë për atë punë. A mirë, s'po të bënoj ma shumë, me ka shpe përfundojmë intervistën, të rojtë që sa ma shpejt të gjesh një nukëse shqiptare, një qik tre. A, be, ti shko me mjëllë femnat në boshe, së kur hudra që i mjëllë njerë ja kipë. Ta kësha mjëllë bënoj ma bozin e tre këtirë, edhe gjithë ditën më kështë po me cevë ndurë të i vaditë. Po, a? Ta kësha mora sotin pej, ta kësha më të tjetë të tjetë. Një kësha morë në pej, njën frizaj, njën gjilane edhe latë mimë rëmë kështë e morë. Veç ma mirë që shështë qështu. Se? Ko, rëbet këshin bo granimit të uqëvë thëminë, shka thëj naimit, a ka mundësi një pip të miris më najopë? Kështë ndërëve, ishin bo shumë miria se kështë një cëllosht e jutja. Mirë, unë do të kujdese me ta gjithë një qikë mirë. Këshër, jaroni e ma gjonë për në qëta tre vena, ose në pej, në frezaj, në gjilan, qëtër kamës të mushtë. A shkojmë? Shkojmë. Ka që që person të notë një. Abre punë e keqe që kemi punu që tonë që të zyre për punësim ymrin ma hangër, të li farë njeri edhe kjo shkollë pa punësis në ka orë, që ka, of, oh, e sa ka të va veqin, qërë sa aplikacioni mu ka bon, hasoni, dini, gazimi, a është kush nëmë? Pa, pa, që e erda? Hajde, është, hajde. Jom hi mas në ashtë ta shprik shpona. Ska lidi, ska lidi, hajt, urna, urna. Dil, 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 urna, urna, urna. Pa, pa. Mirë, a mojt, a ollë, ta që shka ljota. Pa, qëfar të lëni punë, s'po ka marum, ku më lë dha gja? Mirë, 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 qka keni orë këtu në zyrën të orë, për shka, për shka? Vala, ju marë me hek një dhamë. Për për shka jo orë, ju marë për me lë punë, me gjithë punë. Me gjithë punë? Po. Të na? Po, vala të ju. Loj oqë nuk bese që t'karate nga puna që t'ka hup në ikonë, t'u speshone. Ja, ja, shpe dham, kështu mu më hup puna, mi marë me kërku puna, djaleshe. A, me kërku puna, me kërku puna, e mi, e mi. Kështu në regull, qka punën ti, qka për shumë? Jamë të punu, kur gjo për shta, pa tham, mi marë me li puna, zhët një, se s'jam të punu. O, ti oqë nuk po t'vesu në qka punën kështu, pëmlej, përdi, po, qka kështu punu për shumë? Hej, ku ku për mu... Mirë, okej, oqë, dërë ka ma Sivin edhe u kry puna, së është problem. Qështë më me prunë Selvin këtë vakë, pa jenë vjeti ti. A, po ta hangë shenjë më tip, nuk po thamë Selvin, po... Të regëm, qka ki të kry në përshamull ti? Ola, i këm kry drut e dim një të krejt. Jo, bre, oqë, ngëm, se jem tu keq kuptu me ty. Nuk po të vesë kështu, po të vesë për shkollës, a ke kry në shkollë? He, unë e bashkë me djemë të mi e këna kryu një shkullë, a ma vishë punime të vrashta e këna kryu. Kua, mëre me timi në garantje të rëkosh. Mirë, oqë, kështu, a e njef internetin? Valla, si figurë, se më atë jenë dollë ata në Gjermani, familiarisht. Vë qëtu si figurë, e njef atë. Ta shi kalëzë. Mirë, e e-mailën a pe qelë në jërë? E-mailën, valla, e qelë i verës ma shumë këtë bëhatë në zetë, vishë mu ajerës pak që në kalli. Në regullë, këtë përfukështu, me anglisht shka jeni? Djemë të migjes, bobat vlozhen! Në regullë, oqë, ati shka, del lista edhe... Këtë listat, i listat i këna prejtë të shpija, s'ke mas një këtë. Ja, për shi është, edhe i pas ke shiit drut këtë. Verë, si këna shiit verë. Qa është, unë një, del lista në dera, të e këshyra për del emne e jo. I lirje, mund me shku. Për shta këna luftu. Po, anë. Po, për me kojnë njërë. Haj. E, pas ke ftyre në shtrikës, o, njëri, o, tre palidhje. Haqënë, haqënë, ik, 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 ik. Shkemi njëri, ej. Ti, shkemi ti?
Valla, shumë trip kjo këtë ti si, aja. Falëndet shumë, edhe ti kjo ke shumë dip. A? Mirë, mirë. Hajde i lutë na, ma jep një emrin. Emrin Leo Trim, ama o Trin, kam thrasë në shkurt.